nuk kanë bërë asnjë lloj debati apo konflikti midis tyre dhe kanë ndenjur shumë pak kohë, pasi vetëm gjysmën e birrës ka pirë dhe është ngritur, ka shkuar në tualet. Kur doli jashtë kanë thirrur njerëzit me zë të lartë që kërkonin ujë dhe kanë dalë me të shpejtë jashtë dhe pash ato të shtrirë në tokë. E ngrita për t'i dhënë ndihmë derisa erdhi ambulanca që e mori. Kamera që un kam te lokali e kam kontrolluar dhe nuk regjistronte fare, por vetëm sa shen në moment dhe asgjë më tepër. Por vetëm 30 metra larg vendit të ngjarjes, gjithçka e pa edhe Ardian Bego, i afërm i viktimës, i cili deklaron se kam parë një person i cili u godit nga një person tjetër me grushta në pjesën e kokës dhe ra në tokë në pjesën e asfaltit. Unë nuk jam afruar, por kam parë nga larg që nga lokali ka dalë pronari me emrin Voli, i është afruar personit të rrëzuar në tokë dhe po i jepte ndihmë. Aty dikush më tha që ishte kushëriri im Eglantin Proga që ishte goditur. Kam kërkuar ndihmë rreth e rrotull, pas 10 minutash erdhi ambulanca dhe e çoi në spitalin e Pogradecit. Në ambulancë kushëriri nuk po reagonte fare. Në ambientet e spitalit mjeku më lajmëroi se kushëriri im ndroi jetë. Theksoi se Egli ka një lokal 30 metra larg vendit ku ndodhi ngjarja. Pra, Voltan Shulku rrëfen se nuk ka patur sherr e debat, ndërsa Ardian Bego, nga ana tjetër, tregon se ka patur grushta. Por çfarë thon dy të akuzuarit e tjerë për mos kallëzim krimi? Unë nuk e kam parë kush e ka goditur Eglin, pasi nuk kam qenë i vëmendshëm në atë moment, kam qenë në gjendje të dehur. Kam parë vetëm momentin kur bërtiste ajo gruaja që i solli ujë për të njoftuar ambulancën. Kam parë edhe që pronari lokalit po i hidhte ujë Eglit, i cili ishte i shtrirë mbas makinës sime, e cila ishte parkuar në rrugë para tavolinës ku isha ulur për të pirë. Ai që ndroi me ne dhe sa më kujtohet, hyri brenda 2-3 herë dhe në fund kur ndodhi ngjarja që erdhi policia nuk e pashmë. Jashtë në lokal kishte edhe njerëz të tjerë, por nuk e mbaj mend kush ishte. Unë nuk kam parë asgjë fare sepse isha ulur me kurriz. Vetëm pak orë pasi kishte varrosur të vëllain, Jona Proga ngriti akuza të rënda se ngjarja u tentua të manipulohej. Pyes çfarë ka ndodhur? Edhe më thonë është rrëzuar. Kanë folur për pjesën është rrëzuar, goxha, deri në pjesën nuk e dim. Por jo që të vinë që të thoshin. Kemi lëshuar njerëz, po mbledhim prova, po marrim kamerat, kemi marrë dëshmitar. Policia ka lëvizur shumë vonë. Do të thotë që kanë qenë në lëvizje nga të tjerët për të sjellë kështu. Ju nuk ju thanë në asnjë moment që kishte pasur një sherr që ishte rrëzuar? Asnjë gjë akoma. Asnjë gjë akoma. Informacioni vetëm është marr, jam domethënë mirë që nuk kam lexuar media ditën që thoshin ka vdekur një në gjendje të dehur dhe është rrëzuar, se nuk e di si do e përballoja. Nuk i kam lexuar media atë ditë. I kam hapur media të shumë vonës. Mora vesh pra daloj qartë se shi që ishte i dhunuar, daloj nga mjekët që ishte i dhunuar dhe nuk thuhej nga askush që është i dhunuar. Nuk thuhej nga askush që është bërë një vrasje, e kanë vrarë dhe e kanë masakruar në mes të rrugës. Në tuf, e kanë hedhur në rrugë, e kanë braktisur, e kanë lënë. Ambulanca nuk vinte. Është afruar, ka gjetur djalin te zestim të rrethuar me njerëz, merrte ambulancën, zhvonuar ambulanca gjysmore në Pogradec që për 2 minuta arrihej. Policia nuk pranonte që të lëviznin trupin, duhet të vijë ambulanca. Ju ndoshta ka qenë gjallë, mund ta shpëtoj, nuk e di. Euronews Albania disponon ekskluzivisht skedën e urgjencës së Pogradecit, në të cilën thuhet se ambulanca u nis në orën 19:16, duke mbërritur në vendin e ngjarjes në 19:20. Në 19:22, ambulanca është nisur drejt spitalit bashkiak të Pogradecit, ku ka mbërritur në 19:28. Pra, sipas këtij dokumenti, gjithë itinerari nisje mbërritje i ambulancës ka qenë 12 minuta. Skedën e përforcon me dëshminë e tij në një prononcim për mediat, edhe drejtori i qendrës kombëtare të urgjencës, Skënder Brataj, i cili thotë se situata u menaxhua në vetëm 20 minuta.
Në datën 10 gusht 2024, rreth në orën 19:12 minuta, ka arritur një thirrje nga policia e Pogradecit drejt qendrës kombëtare të urgjencës mjekësore, ku kërkohet një ndërhyrje e shpejtë për një person mashkull që gjendet në rrugë tek rreth rrotullimit tek agjencia. Një thirrje që ka zgjatur rreth 40 sekonda, infermieri i vlerësimit ka kaluar pasaj të dhënat misionin ekipit të Pogradecit në orën 19:12 minuta. Në orën 19:14 pas 2 minutash ekipi është nisur drejt vendjarjes dhe në 19:18 ka mbritur në vendjarje. Me një vlerësim të menjëhershëm, rreth 2 minuta është në vendjarje, është parë kriticiteti i pacientit dhe është vendosur në autoambulancë. Në orën 19:20 minuta dhe i drejtuar drejt spitalit Pogradecit. Rezulton që në 11 minuta nga ora 19:20 deri në 19:31 që ka mbritur në qytet në spitalin e qytetit të Pogradecit, pacienti është asistuar nga ekipi mjekësor, mjek infermier, që referojnë që kanë bërë masazh dhe ventilim të pacientit, gjë e cila pastaj ka vazhduar brenda ambienteve të spitalit të Pogradecit. Pra, për 7 minuta ekipi ka qenë në vendjarje dhe në total për 20 minuta është menaxhuar misioni me një kod të kuq traumatik.